Dalin të dhënat në Norvegji zbulohet pse ndëruan jet 23 persona pas vaksinimit me Pfizer-BioNTech. Në Norvegji, 23 persona që sa po kishin bërë vaksinën e Pfizer-BioNTech ndëruan jet. Agjencia Barnave në Norvegji regjistroi 23 vdekje përfshirë njerëz të moshuar dhe të sëmur, lidhur me vaksinimin anti-Pfizer, anti-Covid të Pfizer-BioNTech. Të dhënat e agjencisë janë marrë nga Guardian, sipas të cilit reagimet anësore ndaj vaksinave si ethe dhe të përzjera mund të kenë kontribuar në një rezultat fatal në disa pacientë të dobët dhe të moshuar. Të dhënat gjithashtu tregojnë se provat e vaksinave nuk përfshinin pacientë me sëmundje akute dhe të paqëndrueshme, dhe disa prej tyre ishin mbi 85 vjeç.